Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në 45 minuta do të vijojmë të flasim për aktualitetin politik, e duket se nga njëra anë shumica apo e majta, apo vijon fushatën e pashqetësuar shumë të paktën në pamje të parë, kështu duket nga situata e Partisë Demokratike, madje edhe brenda të majtës, ndarjet mes PS-s dhe LSI-s duket sikur nuk ekzistojnë më. Megjithatë, nga krau tjetër, Partia Demokratike vijon betejën e saj për të mos pranuar zgjedhjet e 18 qershorit me këtë situatë që është aktualisht. Se çfarë do të bëjë Partia Demokratike në 13 maj që pritet të jetë një provë force e radhës pas asaj të Kavajës, do të kemi mundësi ta mësojmë me një nga përfaqësuesit e kësaj partie, zoti Fatbar Kadilli, sekretar për burimet njerëzore në Partinë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se erdhe zoti Kadilli. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Kadilli, unë jo pa qëllim nisa me të majtën, se besoj edhe ju e ndiqni me kurrështje të majtën, vion fushatën, madje sot Rama e quajti si diçka të mbyllur mungesën tuaj, tha që nuk do ta kemi më PD-n në zgjedhje jo për fajin e PS-s, por për fajin tuaj. Çfarë po ndodh me Partinë Demokratike, me strategjinë e saj, qoftë edhe për të penguar këtë lloj farse siç ju e quani? Spari, ne nuk kemi në bërë pjesë e kësaj farse, dhe jo thjesht ne e quajmë, por për këtë do është e qartë që në Shqipëri nuk po realizohen zgjedhje. Zgjedhjet janë një drejtë kushtetuese qytetarit, por janë edhe një detyrim kushtetues institucioneve përgjegjëse për administrimin e zgjedhjeve që t'i garantojnë zgjedhjet për qytetarët. Po. Dhe në Shqipëri, ndryshe nga shumë vende, por dhe si në shumë vende të tjera, administrimi i zgjedhjeve është bërë nga partitë politike, pra nga ata që marrin pjesë në garë. Po. Komisionet që nga niveli më i ulët deri Komisioni Qendror i Zgjedhjeve janë përfaqësues partive politike, të emëruar, të propozuar nga partitë politike. Ku ju keni pjesën? Patjetër. Njëri pjesën ka gjysmën, njëra ka gjysmën tjetër. Po. Do të pothuajse kudo kjo është ndar barabar. Në rreth 5000 qendra votimi, në gjysmën e tyre kemi ne kemi 4, ata 3 në gjysmën tjetër, ne 3, ata 4. Po. Ky ka qenë sa për të kujtuar njerëzve që zgjedhët në Shqipëri administrohen nga partitë politike, nga palët politike, majorancë dhe opozitë. Po. Në këtë rast, opozita nuk është pjesë e këtij procesi. Po. Prandaj nuk mund të kemi zgjedhje. Sepse ky proces nuk mund të administrohet nga një palë vetme dhe nuk mund të jetë vetëm me një interpretues, vetëm me njërin pal, kushdo qoftë ajo. Ka një sistem zhbllokues siç që atë nuk ka bërë sistem zhbllokues. KQZ-ja që e mbush me anëtar të tjerë, nëse ju nuk paraqisni. Nuk ka një sistem zhbllokues. Zgjedhjet nuk janë një teknikalitet. Po? Nuk janë procedurë, me që mungon bardhi, po vendosim denisin. Po? Zgjedhjet janë marrëveshje politike mes palëve. Kështu administrohen zgjedhjet në Shqipëri. Të paktën në 15 vjetë të fundit e më tepër, zgjedhjet janë në bazë të një marrëveshje politike që është ai që quhet Komisioni për Reformën Elektorale. Po? Reforma elektorale që nga viti 2002 është një marrëveshje politike me të drejtë veto dy palët, majorancë, opozitë. Dhe kjo marrëveshje politike që nga viti 2002 e sot ka prodhuar her mbas here zgjedhje pak më të mira se sa zgjedhjet para ardhse. Kodi e parashikon zoti Kadilli, ja, kodi që parashikon në teknalitete se kodi kështu siç e thonë ju mjafton që një pal të tërhiqet dhe mbetet pesë zgjedhje. Kodi parashikon, kodi parashikon çdo teknikalitet. Po. Por në rastin që ne flasim, ne kemi një problem që është para se të vim ke zgjedhjet. Ajo çfarë ka parashikuar kodi është nëse dikush largohet dhe prish procesin që ka nisur. Po. Sepse në historinë tonë kemi pasur një rast kur Partia Socialiste bojkotoi procesin në mes të zgjedhjeve. Po. Në mesditën e 26 majit, po, 2096 u larguan nga zgjedhjet. Në këtë rast nuk mund të lihet. Por kemi një problem tjetër dhe njëri them, nuk është një çështje procedurale zgjedhjet. Nuk është çështje që zënëson antarët tuaj zotë Kadilli, ja, që jemi pra të ndajmi publikun. Të ndajmi një gjë. Antarë që ju keni në KZZ dhe nuk dërhyjmë, po zëvendësohen nga njerëz teknik nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Edhe një herë po them, kjo është procedurë. Po. Unë nuk po flas për procedurën. Procedura është ajo që thoni ju. Unë po flas për marrëveshjen politike që çon në administrimin e zgjedhjeve në Shqipëri. Kjo marrëveshje politike ka prodhuar që nga viti 2002 e tutje deri më sot ka prodhuar të gjitha rregullimet në kodin ton elektoral. Që kanë qenë gjithmonë kërkesa të opozitave, kushdo që ka qenë opozit, kemi qenë ne, kanë qenë socialistët, tani jemi prapë ne. Po. Dhe majorancat kanë toleruar, natyrisht jo me një dëshirë të madhe, po, dhe kanë dhënë garancitë që kanë kërkuar opozitët përpara se të shkohet në zgjedhje. Dhe kjo ka bërë që ne që nga viti 2002 mbrapa të realizojmë zgjedhje gjithnjë edhe pak më të mira. Asnjëherë në standardet e kërkuara, e pretenduara, por gjithnjë edhe më të mira. Zgjedhjet pranueshme janë realizuar dy tranzicione të mëdha politike në vend në 2005 dhe 2013.
në përmjet të rëzgjedhve. Janë ndarë edhe me një vot bashki, pa. Sepse kodi ka ardhur duke u përmirësuar, duke dhe në gjithë një më tepër garanci. Kodi elektoral, nga viti 2015 e mrapa, kur është rasti parë që zgjedhjet në raportin e OSBE Odirit nuk kanë frazën standarte zgjedhje më të mira se para arcet, pra kur patëm një stopim dhe një rënje në disa tregus, është rasti parë që kjo marrëveshje politike, ky komision nuk prodhon garanci propozitën. Ne nuk kemi ardhur këtë dita e sotme thjesht se nuk duam të hym në zgjedhje. Pa. Nuk kemi ardhur këtë kërkesa e fundit për qeveri teknike thjesht se duam të ndajmë pushtet me Partinë Socialiste. Absolutisht jo. Po. Që një instrument garantist që ne në zgjedhje të hynim dhe të ishim le të themi mjaftueshëm të sigurt që vota jon nuk do të cënoj. Po ju zoti Kadilli, është vërtet që ju keni kishit dhe hapësirë në komision dhe madje ju e niset shumë mirë me kërkesa konkrete, votim dhe numërim elektronik, por më pas shkuat në një kërkesë radikale, them radikale sepse edhe faktorët ndërkombëtar e quajnë prapranueshme. Keni kërkuar prej javësh dhe muajsh largimin e Ramës nga posti i kryeministrit. A ka qenë kjo një kërkesë e gabuar, e nxituar nga Partia Demokratike, duke qenë se përgjigjen e ndërkombëtarëve, i referohem gjithnjë ndërkombëtarëve. Të sqarojmë mirë brenda vetes pas këtë ndërkombëtarët. Brenda vetes ne kemi ardhur kjo kërkesa për largimin e Ramës dhe një qeveri teknike, po, si formula që ne menduam dhe besuam që është e vetmja që mund të siguronte zgjedhje. Po. Pasi u refuzua kërkesa jon për zgjedhje të standardeve të larta të garantuara nga identifikimi biometrik i votusit, votimi elektronik dhe numërimi elektronik. Po. Kjo do eliminonte ose do reduktonte në maksimum shumë nga fenomenet negative siç është blerja e votës dhe presioni mbi administratën. Kjo nuk u pranua nga Partia Socialiste, edhe pse u shpall në maj të vitit kaluar. U rishpall në shtator, u kërkua me mëzëshëm në shtator, u kërkua mëzëshëm në nëndor, dhe nga një moment e mbrapa ne morëm vetëm ignorim të kërkesës tonë. Po nuk ka patur. Kërkesa e fundit për numërimin kërkesa elektronik nuk ka patur as aprovim nga OSBE Odiri, që është arbitri i kësaj çështje. OSBE Odiri është arbitër kur ne jemi në momentin e sherrit. Nuk e përcakton OSBE Odiri se çfarë kërkesa është garantiste dua unë si opozit. Po. OSBE Odiri mund të vi me përvojën gjermane dhe më thotë që në Gjermani nuk i kanë qef votimet me elektronik. Mua nuk më intereson se çfarë duan në Gjermani. Unë në Shqipëri si opozit, si gjysma e shqiptarëve, dua garanci. Nuk që nga votimi elektronik, çfarë garanci jemi apo SBE Odiri? Çep gojën nuk thot as fjalë. Çfarë garanci jemi apo opozita? Çep gojën nuk majoranca dhe nuk thot as fjalë. Atëherë ngelëm pa asnjë lloj instrumenti garantist. E vetme që gjetëm në fund kur kishin ngelur edhe 5 muaj për të bërë zgjedhje, qeveri teknike. Që ne të kemi garanci. Që nuk na vidhet, nuk banalizohet çështja e zgjedhjeve në një thes miell apo 50 euro gjikundi. Okej, okay, megjithatë është arsyeja pse ne vetëm ke qeveri teknik. Nuk duam përgjegjësi, nuk duam të jemi pjesë e qeverisë. Dakor, megjithatë zoti Kadillit, që të flasim sepse kjo është një historik dhe bë mirë që e sol në vëmendje, por sot gjërat kanë ndryshuar. Nuk e shohim të artikuluar fort nga zoti Basha kërkesën për të larguar Ramën si nga posti kryeministi për shkak ndoshta nuk e dim, prandaj do e pyes, për shkak të reagimit ndërkombëtar, pra, vijon të jetë kjo kërkesë largimi Ramës apo ju jeni të gatshëm në dialog me Ramën, duke qenë se ulët dy herë me të, edhe për zgjidhje, duke përjashtuar këtë kusht që ka qenë maksimal? Atëherë, bëtë mirë që sotë të kujtesë dy takimet me Ramën, pa, përveç dhe komunikimeve tjera. Pa. Rama tregoi qartësi që nuk e donte opozitën fare, madje as në zgjedhje nuk e donte. Sepse, mbas përpjekjes ndërkombëtarëve për të cilë një platformë marveshje, që ishte paketa me Callister, po, e refuzoi Partia Demokratike, u rihap negociata një javë më pas, pra të hënën e kaluar, po, të më falë, të mërkurën e kaluar, u rihap negociata dhe zoti Rama, duke ditur që ne kemi refuzuar, nuk kemi pranuar si të mjaftueshme platformën e David McAllister, po, vjen me një paket as çerekun e asaj çfarë kishte ofruar McAllister. Këtë ai e ka quajtur loj shau. Jo, nuk ka loj shau në atëre. E ke dëgjuar? Po me çka ka thënë loj shau, për ju është loj shau, për opinionin është loj shau. Jo, unë nuk jam dakord me lojën e shaut, por dua të them që është një taktikë. Sepse tani për të ulur kërkesat tuaja që nesër ndoshta që ai mos që ai ore si mund pranë mund të shkoni prapë tek paketa me Callister. Mund të ketë kjo taktikë. Loj shau kishte një afat kjo punë. Po. Këtë afat ai e kaloi. Po. Pra, po ta kuptoj si strategji dhe taktik negocimi. Po. Hajde po ta marr parasysh që e ul një herë dhe e ngre një herë. Po. Paketën. Po nuk është serioze gjithsesi. Për një njerëz që është kryetari qeverisë dhe ka përgjegjësinë për çdo gjë që ndodh në Shqipëri, këto janë lojra kalamajsh.
Nuk kemi në pazarën që me sa e mban, me sa ma jep, e rrit njëri e ul tjetri gjë mesataren. Po. Ne jemi në një platformë mbi kërkesa parimore. Po. Parimeve jepi një përgjigje me formulë. Zbatuese. Nëse nuk e gjen dot, ulemi dy bashk, frasim me ndërkombëtarët, na ndërmjetësojnë. Jemi plotësisht dakord, po ti nuk mund të proshtrosh opozitën. Që të vish me një paket më të pakët, dy herë ose tre herë më të pakët se ajo që propozuan ndërkombëtarët, të cilën ne e quajtëm pamjaftueshme. E ka bërë qëllimisht për të mos garantuar asnjë element për opozitën për të hyrë në zgjedhje, sepse nuk e do opozitën. Edi Rama është i mësuar të sundoj i vetëm dhe e dëshiron këtë. Këto janë konsiderat tona, por kjo po provohet. Mirë, dy takime, dy takime njëri mbas tjetrit, dy takime. Shqipëria nuk është një ishull në Europë, po. Edi Rama mundoi shumë gjëra, por nuk besoj që faktorët ndërkombëtar do ta lërë të bëj siç ju mendoni. Pra, kthehemi edhe një herë tek ajo çfarë po ndodh. Ju çfarë kërkesa keni zoti Kadilli, sepse realisht ju kujtoi takimin e dytë dhe aty doli një kërkesë fare e papritur për opinionin publik. Basha tha, duam 6 muaj që kjo situatë të qartësohet, të krijohen rregullat. Pra kjo periudhë ishte një kërkesë e dal në mënyrë të papritur. Çfarë kërkoni sot zoti Kadilli kur kanë ikur edhe 2 ditë nga fati i regjistrimit? Praktikisht ne nuk kemi pjesë kësaj farse elektorale. Edhe formalisht kjo farse elektorale ka rënë edhe ligjërisht. Edhe për vetë ata që po e luajnë, po interpretojnë. Po. Sepse nuk i quan as për veten e tyre emrat, listat e kandidatëve deri në fatin që parashikonte ligji që mesnatë datës 28 prill. I quan të nesërmën 29 dhe një pjesë e tyre akoma dhe sot çojnë në plotësim dokumentacion. Ju e keni quar në kolegj këtë çështje? Nuk është çështje procedure dhe njëri përsëris. Zgjedhjet nuk janë çështje procedure, as ndjekim ne ligjin XY. Ne themi, nuk mund të bëhen zgjedhje në Shqipëri, nëse nuk ka vullnet për të bërë zgjedhje. Nëse majoranca nuk do të garantojë zgjedhje. Majoranca ka lënë në mënyrë të qëllimt drogën, kultivimin e drogës, ka përfshirë në mënyrë qëllimt kriminel në politik për të ndryshuar dhe të tërsuar qëndrimin e elektoratit shqiptar. Po jap disa shembuj dashur. Në Kruj, në Kavaj, në Kurbin, në Malci të Madhe, në Puk dhe sfundi në Dibër, bastionet të njohura të djathtës operon me bandit, operon me përfshirjen e kriminalëve, operon me paratë e drogës dhe ndryshon qëndrimin elektoral sepse e ble, e dhunon. Mirë, zoti Kadilli, të lutem. Nuk e ka bërë të njëjtën gjë, jo, por kemi dëgjuar për ta dëgjojmë edhe një herë këto. Ti dëgjojmë edhe një vështrim tjetër. Në 2 vjet, qofse ne i dëgjojmë dhe bëjmë sikur nuk ekzistojnë, atëherë bie premisa për çfarë diskutojmë më. Jo, sigurisht, por nuk besoj që ne kapeni vetëm tek kanabisi për të. Jo, kapem tek kanabisi, largimin e Ramës, ë? Kapem, nuk kam kërkuar largimin e Ramës, zotri, edhe një herë. Edhe një herë po ju sqaroj, ne nuk kemi kërkuar largimin e Ramës. Ne duam garanci nga Rama. Nuk i dha garancitë. Një vit rresht nuk dha asnjë garanci. Nga maji vitit 2016 deri në maj që jemi sot nuk dha asnjë garanci. Një vit kishte mundësi të bënte edhe votim elektronik, edhe numërim elektronik dhe çdo kërkesë tjetër të opozitës. Nuk e bëri. Kur nuk e bëri në ngeli mundësia e fundit, qeveri teknike, nuk e dha as atë. Le të zgjidhë si doj. Tani me ne nuk bën dot lojë. Okay. Kaq. Tani jemi në tjetër situatë. Çfarë kërkoni tani sot zoti ambasador i Shtetit Bashkuar të Amerikës që besoj ka një përkrahje të madhe nga shqiptarë sepse është ndër të vetmit që përpiqet paktën të krijojë një dialog mes palëve, është me zotin Basha në takim dhe kjo le të kuptohet që negociatat janë të hapura, pavarësisht afate, jemi mësuar në këtë vend që afatet nuk respektojnë asnjëherë. Çfarë kërkoni sot zoti Kadilli? Ka ndryshuar diçka në kërkesat tuaja? Asnjë gjë nuk ka ndryshuar. Garanci për zgjedhje. Ne duam, ne kemi këtë garanci përfshin largimin e Ramës. Jo, nuk është çështje largimi. Largimi është një teknikalitet. Nëse ka garanci të tjera, le të japin çdo lloj garancie. Atëherë parimi është ky, ne duam garanci që në Shqipëri të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. A bëhen këto me Ramën apo pa Ramën? Kjo është çështje se si e zgjidhim. Okej, okay, jo, vetëm jap një hap i rëndësishëm. Po nuk është hap fjalë që po jo, më jo. Nëse jo, Rama jo. Krijon garanci, po se si ka krijuar këtë garanci? Po. Le ti krijoj. Ka mundësi ti krijoj. Të më japi një formulë se si i krijon këtë garanci. Po më dha se si i krijon. Dhe këtë garanci, kur ti përmendën zotin Bashë me 6 muaj. Po. Minimumi që ti krijonte i duan 6 muaj sot. Dhe kur e kërkuam ne votimin elektronik në maj, heshte si buf. Dhe në nëntorë dhe dhjetorë thoshte nuk kemi më kohë. Po normal, po ta lësh për 18 qershor nuk ka më kohë. Le ta gjeje ikon, kur është koha për të bërë më votimin elektronik? Kjo është garancia jonë. Ne votimin elektronik është garanci. E keni kusht votimin elektronik? Po pa tjetër më, ore, s'qe nga votimin elektronik, më jep një instrument tjetër garantist. Unë kërkoj si opozit garanci. Po më dhe garanci dhe më binde me garancit mjaftushme që ka zgjedhjet lira të ndershme këtë vend, avancojmë. Ne këto dy formula kemi gjetur, këto dy kolona kemi. O votim elektronik, ose qeveri teknike. Një nga këta dyja duhet pa tjetër të pranohet. Në të kundërt, nuk ka zgjedhje në Shqipëri.
Dhe nuk do të ketë zgjedhje në Shqipëri. Pra, njëra përjashton tjetrën. Pra, nëse Rama pranon sot votim elektronik, ju do të ishit gatshëm të shkonit në zgjedhje, qoftë në një afat tjetër, po tjetër një afat tjetër, se kjo nuk mund të ndodhë. Po me këtë qeveri. Që ta, sepse këtu ka qenë kërkesa me cilën Rama nuk pajtohet. Largimin e tij. Rama ka qenë ulur me Bashën dy herë jesht javën e kaluar në negociat dhe jesh bërë qartë. Një nga këto dy kolona do ta pranosh në mënyrë integrale. Për tjetrën negociohet. Njërën të paktën totalisht, sepse ti mund të më japësh qeverinë teknike, po s'më pas garanci tjetër zgjedhore. Me qartë. Ose mund të më japësh votimin elektronik, po ti nuk mund të rish një vit në pushtet vetëm. Vjen keq, ke mbaruar dhe mandatin e legjislaturës. Si mund të rish edhe një vit, sepse do të bësh votimin elektronik dhe më thua më duhet një vit e gjysmë për ti bërë, më fal. Po. Kemi serioz? Po. Garancit për zgjedhje duheshin dhe me kohë, nuk u dhan, do të jepen tani. Po. Nuk hyet në zgjedhje dhe nuk ka për të pasur zgjedhje në Shqipëri pa këto garanci. Mbetemi te ky moment sepse ka një interes nga publiku për të kuptuar se çfarë do ndodhë në 13 maj, zoti Kadilli, ju jeni një nga profesorët e lartë Partisë Demokratike që po merret me organizimin e protestës, çfarë proteste do të kemi në 13 maj? Do kemi një protestë masive qytetarëve për të dëshmuar edhe një herë përballë Edi Ramës dhe kujdo tjetër që ka interes shikoj realitetin shqiptar për të dëshmuar që shqiptarët janë të vendosur të mbështesin kauzën e Partisë Demokratike, po që ka përzën ndjeshëm dukshëm Partinë Demokratike, që në Shqipëri të realizohen zgjedhje të lira dhe të ndershme. Që qytetarit të votojë dhe vota të shkojë atje ku do vullneti i qytetarëve. Që të qeverisë në Shqipëri ai që duan qytetarët. Kur ne kërkojmë votim elektronik, kur ne kërkojmë garanci për proceset zgjedhore, nuk është se do përfitojmë vetëm demokratët, as ata simpatizant apo qytetar që na mbështesin ne. Në atë lloj procesi do të hyjnë demokratë dhe socialistë. Çdo kush që nuk ka asnjë ide politike, po që vjen voton. Kjo është për gjithë shqiptarët, prandaj ne themi që kjo është betejë për gjithë qytetarët. Kjo është për të ardhmen e Shqipërisë. Do vimë në fund ky shtet, kjo shoqëri në kapacitetet e veta për të prodhuar një institucion legjitim parlamenti, të votuar dhe të numëruar ndershëm, të votuar dhe të realizuar jashtë ndikimit të faktorëve ekstrapolitik, jashtë politik, pra siç janë krimi, parat e drogës, parat e korrupsionit. Kur ne të analizojmë këtë, atëhere, do të kemi në fund fundit atë që quhet stabilitet pozitiv në Shqipëri. Që Shqipëria dhe shqiptarët ta besojnë atë që kanë zgjedhur, se kanë zgjedhur vetë, nuk jau ka vjedh kush, nuk jau ka bler kush votën, nuk e ka dhunuar njëri me vendin e punës, nuk e kanë nxjerr njëri me zorë në përmitingje, sepse u mburë Edi Rama para 4 vjetësh, nuk do ketë më mësues si do nxjerrë apo nxënës në përshkolla, po le nam me ato takimet e votuesit të ri. Nam nuk e ka bërë kush deri më sot. Ka përzyer çdo rekord të manipulimit me administratën dhe me arsimtar apo në punë të tjerë. Mbush ato buzat çon në Kavaj, mbush ato buzat çon në Elbasan. Dhe se kjo është një sëmundje e përgjithshme. Po, do t'i japim fund se sëmundje? A do t'i japim fund? Keni bërë dhe ju zoti Kadilli, besoj nuk a do t'i a do t'i a bashkohemi? Presim të jepni fund. A bashkohet? Po kjo është kërkesa jon. Pse refuzon ai zoti? Po, problemi është që qytetarët kanë besim as tek ju. Por qytetarët kanë besim ke instrumentat ju kene. Në qofë se ne vendosim instrumentat tjil... Po, tha, Rama ju propozojnë të paketa e task forces, tha që të mos përdoren as mjetet e administratës, si as mjetet... Si mos përdoren? Për shumë, duke qënë ministrë dhe kryeministrë Rama. Po. Hajta bëjmë qeverinë teknike. Hajta bëjmë si regullë qeverinë teknike, si qeveri kujdestare, sa herë që të këtë zjedhe në Shqipëri. Që mos më vi njëri me makinën e dhe me stafin e vetë... Dhe unikal, zote... Jo, nuk është unikal, vëndifqinje ka Greqia. Lexoni kushtetutën në Greqisë. E ka Greqia, me qeveri kujdestar. Greqia administrohet nga Ministria e Brendshme? Jo, më jo, administrohet nga Ministria e Brendshme, apo nga ndonjë tjetër, nuk e di, por është me kushtetut që ka qeveri kujdestare. Gjen një common sense mes tyre, kanë mirë kuptimin dhe ndrojnë për ju 4-5 ministrë edhe njerëz zoti Kadilli taktikës suaj. Ja, pra ju po çoni situatën drejt 18 qershorit në këtë gjendje më pas për të kërkuar sepse thoni çdo zgjidhje politike pas kësaj date nuk do kishte sens që të ishte Rama kryeminist apo kjo qeveri? Duke qenë se i mbaron mandati. Rama e ka mbaruar mandatin e tij. Rama e ka mbaruar mandatin e tij. Jo, e ka mbaruar me vetdije. Kur vjen qeveria tjetër? E ka mbaruar me vetdije. Por natyrisht ka dhe tranzicionin. Ne e dimë që mbas zgjedhjeve është periudha e tranzicionit. Ja 2-3 muaj si edhe pra, Berisha është. Pa, është qeveri pa mandat. Sepse kur është mandatuar një qeveri tjetër, nuk mund të vazhdojë. Mirë, edhe po të jetë për të njëjtë linjë politike, mund të jetë një kryeminist tjetër. Mos hyjmë në detaje të parëndësishme. Po. Ka mbaruar dhe vetë Rama ka deklaruar deri në 18 qershor ka mund me legitimitet me 1 milion shuplaka, e kujtim se çfarë, sa ato
votat e quen plumb për armikun e një lloj si jetrit e vet politik. Sepse zgjedhjet nuk e kupton si një mundësi e qytetarëve për të zgjedhur, po si një mundësi për të shtypur opozitën. Ne u kthyem edhe një herë pas 27 vjetësh ke modeli Ramizalis. Nga Rama dolëm ke Ramizi, që bashkimin profesional, bashkimin e rinis, bashkimin e gruas i krijoi si partiza politike. Dhe do bënte opozitarizëm dhe pluralizëm me to. Edhe këy ka marr tani ca partiza lart e poshtë, ju mbush dhe defterët me firma që nuk pranon ti verifikojmë. Sepse ne keni kërkuar ti verifikon. Kërkuam, po u kërkuam. Në KQZ, po e refuzoi. Në cilës parti i kërkuat? Të gjithave tham, tyre 3-4 partive të fundit, se ne natyrisht lëse ja dhe pse e kanë votat edhe njerëzit për të bërë firmat. Të gjithë të tjerat i kanë mbushur këta. I kanë mbushur me ata të kujtun OSHE-s, këtyre kompanive që kanë. Po njerëz sa duash. Po media nuk po i bien në qafë fati, do t'i bini çik më tepër në qafë për këtë punë besoj. Do të keni çik edhe ju pak më shumë kuriozitet për këtë punë. Padyshim, sepse e drejta e votës në fakt zoti Gadilli është një drejtë e qytetarit, un e kam përmendur edhe në edhe më parë atë çfarë ndodhi në 7 maj në fakt ku u dhunua e vetmja gjë që është e drejta e qytetarit për të votuar dhe në mendimin tim u dhunua nga dy partitë kryesore, nga PS dhe nga PD. Shikoni që kjo situatë duket sikur zgjedhjet janë kthyer për ju zoti Kadilli, ju dhe PS dhe jo për qytetarin. Unë thash në frazën e parë në këtë bisedë bashkë që zgjedhjet janë një drejtë në demokraci për qytetarin, e drejta për të zgjedhur. Po. Por është një detyrim kushtetues që institucioni që cakton kushtetuta dhe shteti të garantojë zgjedhjet. Po. Dakord? Në këtë rast, qeveria nuk e përmbushi këtë. Dy aspekte. Nuk e përmbushi. Nuk është vetëm qeveria. Por edhe ju do bëri protestë në një ditë që lejohet protesta. Edhe një herë. Kjo është çështja. Ne duhet të rikthej pak ato ku folëm në fillim të bisedës. Zgjedhjet në Shqipëri nuk administrohen nga qeveria. Administrohen nga një sistem bipartizan. Dy palë, majorancë, opozitë. Janë një lloj përgjegjës për zgjedhjet. Dhe nëse këto dy palë nuk merren vesh të administrojnë zgjedhjet, atëherë nuk ka zgjedhje. Po. Por e drejta e qytetarit për të zgjedhur nuk cënohet nga thjesht vetvetiu se ne nuk e dalim. Nëse ju s'merrni vesh, e drejta jon cënohet. Atëherë ne përfaqësojmë, ne përfaqësojmë pal qytetarësh atje. Po. Një pal qytetarësh na kanë mbështetur ne, një pal mbështesin palën tjetër. Po. Sot e drejta e qytetarëve u dhunua sepse marrveshja nuk funksionoi dhe marrveshja nuk funksionoi prej arrogancës të palës që është në pushtet, se janë ata që duhet të garantojnë elementet që ne kërkojmë. Janë ata që ignoruan kërkesat tona, ndaj përgjegjësia shumë e qartë. Zgjedhjet nuk u realizuan për përgjegjësi të tyre dhe nuk do të realizohen as në 18. Dhe gjithë qytetarët ta dinë, nuk do të ketë zgjedhje në 18 qershor. Po si nuk do të ketë? Nuk do të ketë zgjedhje siç nuk patin kavaj. Qeveria sepse deklaron që ne kësaj radhe do të ndje dëgjua zotin Xhavaj thanë ne kemi kapacitetet për të çuar një proces normal zgjedhor në atë datë. Si ju do ta pengoni zoti Kadilli ka një kurreshtje qoftë edhe në aspektin politik, nuk është çështje e konfrontimit, po si do ju të pengoni procesin zgjedhor në 18 qershor? Në aspektin politik, po duhet i rim aspektit politik, ky është një vendim që ne e kemi marrë. Po. Ne së bashku me qytetarët mbështetësit tanë, po dhe ata që janë për te i nesh, nuk do lejojmë që të ketë zgjedhje farës, votim. Po si nuk do lejojmë? Nuk do të lejojmë. Pak më specifik, ju lutem. Nuk mund të jem më specifik, sepse opozita... Do blokoni qendrën e votimit? Opozita ka mjetet e befasisë. Kjo është arma e vetme që ka opozita kur vjen puna tek përballje me qeverinë. Po. Nuk mundet që opozita të thotë që nesër do bëj këtë dhe ajde ti më dil përpara. Do mos pretendonin gjë të tillë. Po do. Ne do përdorim çdo mjet demokratik, po, të mos bindjes civile, për të realizuar bllokimin e kësaj farse elektorale që Edi Rama do që ta kryej në Shqipëri. Nuk mund ta kryej. Nuk e kreu dot as në kavaj. Të them unë, shifra, mbi 30 e ca, mbi 30 e ca komisioner të tyre u tërhoqën në kavaj. Në kavaj, po. Po kishte element dhe unë. Pse u tërhoqën? Sepse dhe ata kanë një minimum konsciencë, edhe kur janë socialist. Nuk mund të jenë pjesë e një farse. Ja, ata u tërhoqën se u tha kryetari i tyre, tani një. Po të them, unë fola për ta 30 e ca. Edhe ai kandidati fola i dinte gjë, i zi. Po fola, të lutem, unë fola, po, nuk fola për kandidatin, po, nuk fola për Edi Ramën. Po. Ata janë dy ortak, linj banditësh. Fola për 30 e ca komisioner që kanë lëshur dorëheqje, kanë dhënë dorëheqje të premten. Dhe nuk kanë pranuar të jenë pjesë e farsës. Pa ndodhur tërheqja e Ramës. Është një nga elementet që provon që edhe brenda Partisë Socialiste, njerëz të angazhuar që marrin përsipër të jenë komisioner ka reflektim. Ka reflektim se nuk mund të jenë pjesë e kësaj loje të turpshme. Nuk mund të jetë si më kujtohet herën e parë që kanë votuar, unë kam votuar në komunizëm.
kam qenë ushtar dhe ke menca na vun një kuti dhe duhet të kalonim kutin pas sa të shkonim të hanim mëngjes. Dhe ky ishte votimi. Mos bëjmë krahasim se dhe... po pse çfarë dallimi ka? Çfarë dallimi ka? Çfarë dallimi ka? Çfarë dallimi ka i dashur? Ne nëse flisim me njëri tjetrin sa duash. Edhe pas zera se nuk e kishim ekranin e dy dhe flisim po këtë bisedë. Hiq ekranin, kjo bisedë ndodhte. Por po ju them edhe një herë, çfarë dallimi ka një votim idiot si ai atëshëm me një votim të sotëm? Është turpshme që një forcë politike të pretendojë se bën gar me veten. Dhe turpi më i madh është që shpall dhe gjoja kongresin elektoral dhe gjysma fjalimit është me PD-n. Zoti Kadilli, ju lutem se ka dallim shumë të madh, sepse ju në 2013 nuk i krijuat garanci zoti Trump as në garanci, çdo garanci elektronik, as numërim elektronik. Të lutem. Kishim një ndër situatë. Të lutem. Komisionat kontrollojnë. Jo. Shtrove pyetjen, merr një përgjigje, lutem. Po, patjetër. Shtrove pyetjen nuk ka krijuar. Të gjitha çfarë ka kërkuar. Të gjitha çfarë ka kërkuar dhe ka qenë Rama që nuk ka pranuar të testohet votimi elektronik dhe numërim elektronik. Biles i shkatroi se ne kemi investuar para për të bërë numërim elektronik në Fier dhe në Tiranë. I shkatroi dhe disi i shkatroi? Kishte një minimum. Po, një maksimum. Nuk zinte letra. Nuk zinte. Në minutën e fundit solli edhe dy parti tjera për të prishur. Nga 60 që nxirte, nxinte ajo, solli edhe 60. Po zgjedhja u bën dhe pa votim elektronik. Po bën pa votim elektronik dhe Rama nuk i kërkoi. E ke dëgjuar Ramën një herë thotë, nuk hyn në zgjedhje pa votim elektronik, por e ke dëgjuar Ramën në vitin 2006 të thotë, nuk hyn në zgjedhje. Po nuk u hoqën certifikatat si mjet identiteti. Okej, okay, po nuk dhe, ka nuk hynë zgjedhje nëse është dhe ishte ministër. Dhe të lutem, ishin zgjedhje lokale. Po. Dhe ne pranuam kushtin e tij, shtymë edhe zgjedhjet 2 muaj gjysmë dhe gjetëm një instrument se si mund të jepej garanci dhe firmosi garancit. Kjo do të thotë që do të thotë që Rama duhet ta kishte bërë të njëjtën gjë siç e bëmë ne me të. Po gjente garancinë. Unë shoh një lloj reflektimi edhe tek ju, pra ju kërkoni garanci dhe nuk është çështja e reflektimit dashur. Po ju deri jo, mos më nxirr, jo, të lutem. Nuk kam dal në këtë kërkesë në maj me Ike Rame. Kam një vit e caq që luftoj për votën e lirë. Konkretisht, nuk po dal sot unë me reflektim, mos më përdor termin reflektim, s'po reflektoj. Po të shpjegoj, nëse ke dëshirë të dish, ti dhe qytetarët, ne duam garanci për zgjedhjet lira të ndershme në këtë vend. Rama është përgjegjësi që nuk po i jep këto garanci. Prandaj kërkojmë sot largimin e tij. Po të donte ti bënte, mund të bënte në maj vjet, në qershor, deri në fund vitit, deri në këtë maj që jemi sot, 12 muaj kanë mjaftuar për të bërë votimin elektronik. Nga që nuk do, po themi tiki. Përveç votimit elektronik, çfarë garancish tjera përfshihen në këtë kërkesë, zoti Kadilli? Teknikisht. Edhe njëherë, elementet më të rëndësishme që do donin kohë për të realizuar janë identifikimi biometrik, po, që do të thotë çdo kush vej shenjat e gishtave dhe të votojë të meçi, të përputhet. Karta identitetit të përdor me individin që vjen atje. Që mos më vi dikush me xhepin plot me karta, të vërteta apo fallse dhe të votoj. Po. Një, e dyta, votimi tet elektronik që mos ket mundësi njëri ta fotografoj votën dhe t'ia tregoj atij që ka dhënë parat apo drejtorit të shkollës si mos e heqë nga puna, apo të mos vej shenjën për cak identifikuese që kur të numërohet vota të lexohet, të ta kuptoj X-i. Se këto janë mekanizmat se si blihet vota në Shqipëri dhe si kontrollohet blerja e votës në Shqipëri. Ne nuk kemi dalë. I dinë të dyja palët, edhe ju edhe ata. Kështu që po, ne po e kërkojmë. Jo, okay. Dhe po kërkojmë kemi ne po e kërkojmë, të lutem. Kemi një vit të saqë e kërkojmë. Po, ajo pala që nuk e pranon, do të thotë që i shef përfitimin kësaj këtij mekanizmi, jo ne. Po të ishte se që ka e barabart, nuk do ta kërkonim as ne. Ky është një fenomen, unë e kam parë në zgjedhjet e 2015-s, vetë. Po marrë rastin konkret, në Urbaj Gurore, përgjegjësia e politike ka qenë qarku Beratit në zgjedhjet lokale, në Urbaj Gurore, ku PS-ja fiton rehat, sepse ka domenin e vet. Prap kishin detyruar të vinin shenja dhe vinte njëri, një kryq këtu, tre kryqe rrieshte. Familja jote, tre veta votoni ju, po, duat tre kryqe këtu. Dy veta, duat dy minuse këtu. Njëri kishte shutur dhe 50, se kishte marr 50 euro. Dhe është e vërtet, është raportuar kë raporti ose bëjë odirit, me numra qendrash votimi. Tjetër kërkesë zoti Kadilli që të ecim me garancinë. Këto janë kërkesat që duan kohë. Okay. Të tjerat janë kërkesa që realizohen. Pra, që të jemi të saktë, nëse Rama nesër në një tryezë të ardhshme teknike në ndërmjetësimin ndërkombëtar merr përsipër që ti bëj këto çështje, atëherë kauza e PD-s është e zgjidhur? Nëse Rama merr përsipër të garantojë zgjedhjet e lira të ndershme, çdo gjë është e zgjidhur. Por Rama nuk mund të rri më në pushtet, sepse ju them edhe një herë, minimumi duhen 4 deri në 6 muaj për të realizuar votim elektronik. Po, dhe në këtë periudhë? Dhe në këtë periudhë nuk mund të rrimë Rama kryeminist. Kjo të harroj Rama. Një kryeminist, po një kryeminist socialist? Qeveri teknike. Natyrisht do ta propozoj majorancës, ajo ka është
Hymni i detaj që nuk ka rëndësi, është minimumi, të lutëm, është minimumi një marveshje politike, që a i shka numrat më të mëdhej, propozon kryeministin, i ka bërë qartë edhe kryetari ju në për gjithë dalit televizion. Themi të kjo klima, a ka tentativa krasë, pavarësisht se ne njohim politikën edhe të Ramës edhe të Bashës, edhe dimë edhe retorikën e tyre, duket sikur asgjë nuk ka shpresë të vënë, më pas në Rogoz vijojnë negociatat. Si është kjo klima aktualisht? I dashur Denis, edhe në luftë, vazhdojnë negociata për paqe. Pikërisht, prandaj tani mos flasim që ne kemi dalë aty vetëm të mundemi me njëri tjetrin. Jo, ne kemi dalë aty sepse ne kemi ca kërkesa. Pala tjetër nuk pranon të reflektoj. Por negociatat vazhdojnë. Dhe vizitat e ndërsjellta të nga një zyrë në një zyrë të ambasadorëve, kryesisht ambasadorit amerikan, i cili u b promotor në dy javët e fundit. Po. Dhe ishte ai që po themi vuri shinat e takimit në presidencë. Po. Keni qenë pa kritik me të para të kohësh, me ambasadorin Lu. Ka ndryshuar qëndrimi juaj, zotë? Jo, ka ndryshuar, kam shqipër me ambasadori. Sepse ambasadori heshte për drogën deri para një viti, pas e filloi të flasë. Ka një ambasador tjetër që nuk flet akoma për drogën. Po. As për kriminelet. Në këto negociata janë në nivel teknik, zoti Kadilli? Negociatat janë politike gjithmonë. Teknikaliteti, teknik në sensi, pra, niveli dytë, pra... Jo, aty negociohet në, kur vjen momenti negociatave të tilla, po, edhe thjesht për informacion për qytetarët, negociohet në nivelet më të larta. Po. Natyrisht që nuk ulen për ditë bashkë, po dikush. Po, sigurisht. Me rejep. Pra ka përfaqësues të Partisë Demokratike që janë duke negociuar me Partinë Socialiste sot? Nuk është përfaqësues, edhe njëherë të sqarojmë. Po. Nuk është përfaqësues. Po, po çfarë është? Mund të jetë ambasadori amerikan që shkon e vjen nga një zyrë në tjetër. E qartë. Ky s'mund të jetë përfaqësues. Sigurisht. Ai është duke negociuar në kulturën perëndimore. Njifet e conflict resolution. Këtu nuk e kemi fare si kulturë. Se ne zgjemi deri në fund, derisa ta mundim tjetrin. Po. Në Shqipëri nuk njifet kjo, nuk ka identitete të forta të jetës publike shqiptare që të marrin përgjegjësinë dhe të thonë prit, po vetëm unë me një paketë mbas ajo që zgjidhen. Këto nuk ekzistojnë në Shqipëri. Në botë njifen. Po. Po ne kemi ambasadorët, shqyrë që i kemi. Atëherë kemi ambasadorët. Dhe në këtë punë bëhen me ambasador, bëhen me ndërmjetësa të ndryshëm, bëhen me këshilltar, bëhen me kudi unë. Edhe takimi bashkë sot me ambasadorin në këtë kontekst është? Nuk e di. Nuk e di vërtet, po nuk e di vërtet, besoj që ka patjetër që ka lidhje me këtë. S'mund të jetë, edhe nëse ka qenë për një gjë tjetër, nuk mund të kalojë një takim i ambasadorit me liderin e opozitës pa shkëmbyer idetë më të fundit për zhvillimet më të fundit. Do duhet t'i ktheheshim pak edhe një herë 13 majit, ka shumë zëra ose edhe pak zëra si doni ta merrni që kjo protestë edhe mund të i kalojë, le të themi kufin të një proteste paqësore. Do të gatit, duhet qenë një nga organizatorët. Çfarë garancish jepni ju apo tregoni ju që kjo protestë do të jetë paqësore siç keni bërë deri tani? Rruga që ka ndjekur Partia Demokratike në të gjithë periudhën opozite, në 4 vjet, ka shënuar shumë protesta, disa prej tyre mjaft masive, po, dhe në asnjë rast ne nuk kemi përdorim dhune si qëllim. Nuk kemi as incidente, nuk na kanë dalë as ka kontrolli gjërat. Ndonse mënyrë të pandershme nga qeveria, jemi përfolur, jemi akuzuar paraprakisht që do bëjmë akte dhune, që do bëjmë këto, u tha dhe kur bllokuan kryqëzimet. Nuk e di nëse kishit informacion ju apo jo, se kishte element, madje ministri, më falë që në presë, ministri Gjafa i tha, kishte element edhe për te Partisë Demokratike, jashtë PD-s që ndoshta sishin kontrolin tuaj. Ju kishin informacion se element të tillë mund të përfshiheshin atë ditë? Informacione se çfarë do të përfshiheshin atë ditë, shkëmbejnë të gjithë. Ai sa mund të ketë pasur Partia Demokratike, natyrisht, shteti merr më shumë informacion, ka shërbimet specializuara, opozitat mund të marrin më shumë thashe theme se sa informacione, por qëndrimi i ministrit nuk është korrekt, sepse nëpërmjet medjave hodhi akuzat pa denjë që paska pas plan Partia Demokratike djegi bashkinë etj. Etj. Bashkia aty është. Po. Pse duhet pres zgjedhjet unë nëse duhet djeg bashkinë? Ç'është kjo? Ne kishim problem me zgjedhjet, nuk kishim problem me institucionin. Ja ku jemi ke kryeministria, kemi 80 e kusur ditë atje. S'është marrë njëri me godinën. Mbase u sose durimi të shtunë. Nuk na sose durimi. Jemi shumë të duruar, jemi të vendosur, ama. Po. Por jemi edhe të duruar. Po. Se dhe ajo që ndres aty në çadrën e Lirisë është një që ndres vërtet e rëndësishme për çdo që ka kaluar, qoftë edhe një herë vetëm në atë çadër. Dhe mos e injoroj dhe mos e haroj Edi Rama që njëri që ka bërë sakrificën e tij atje është si pagëzim ai atje. Për çdo që vjen, nuk e haron njeriu sakrificën që bën, po prodhon shumë më tepër kundërshtar se sa ka pasur me Partinë Demokratike, sepse aty përveç Partisë Demokratike dhe mbështetësve tan,
vinë qytetar të tjerë. Mbasë jo të gjithë janë mbështetës, mbasë jo të gjithë mbeten mbështetës, po pjesa dërmuese atyre që vinë atje, shohin që njerëzit janë të vendosur, janë të qetë, dhe 80 ca ditë ne qëndrojmë atje dhe jemi shumë të qartë, ninjë, dhe jemi shumë të qetë. Sepse kemi ndarë mendjen, ne nuk shkulemi pa arritur qëllimin final. Garantimin e zgjedhjeve të lira të ndershme në Shqipëri. Megjithatë, zoti Kadil, kur ju dëgjoj ju, ka një bon sens edhe në mënyrën se si do të jetë kjo protestë. Po ka elemente të tjera të Partisë Demokratike që shohin që do të jetë një protestë e ashpër. A ka dy linja në PD në lidhje me këtë protestë? Cila është linja zyrtare e zotit Basha? Linja e zotit Basha është e qartë. Nuk do të ketë asnjë akt të qëllim të dhune. Ne bëjmë çdo gjë në dorën tonë. Po nëse turma deli është kontrollit, nuk besoj se turma deli është kontrollit. Nëse forcat politike mbajnë përgjegjësitë e tyre dhe nëse pala që është më përgjegjëse në këtë rast, qeveria nuk provokon. Nëse qeveria provokon, atë mund ndodhin incidente, por nuk mendoj që demokratët nuk e dinë kurthin ku do të futet Edi Rama lëvizjen tonë. Lëvizja ka qenë tërësi shpejtësore, por ndryshe nga çka ka menduar Edi Rama, ka qenë shumë e vendosur. Rrugë bllokuam ne, dhe u paralajmëruaj do bëjmë dhunë, ku diun se çfarë. Rrugë bllokoi edhe Edi Rama 6 vjet më parë, po dogji goma, vuri makina aty, shëmte ç'të mundte. Ja, da, edhe sjellja e policisë mbetet për të vlerësuar, të paktën në të gjitha protestat që keni patur, s'keni patur asnjë provokim nga policia. Policia bëri dhe provokime, sepse paralajmëroi, madje çoi edhe për ndjekje penale. Për turp zotit. Për çon për ndjekje penale qytetarë që dalin të protestojnë në mënyrë më paqësore të mundshme, nuk diu në një model të tillë. Kur dhe qytetarët që mbetën të bllokuar në trafik, nuk i ra asnjëri asnjë buri vetëm. Jo, pati disa raste, me gjithë dhe mos mbetemi në nërë, sepse janë gjëra shumë dhukla. Asnjë refuzim nuk patëm. Janë gjëra shumë dhukla, zotë Kadil. Asnjë refuzim nuk patëm. Dua të mbetem dhe pak të këse është folër që do jetë një protest që do zgjasë masive, por që do zgjasë edhe për te së shtunës. E konfirmoni këtë, apo mbetet pjesë e strategjisë? Pra, kjo protest e... Protestet dhe të madhe. Ko zgjatja janë elemente teknike. Protesta nuk e ka efektin ke ko zgjatja. Po? Nuk e ka efektin thjesht ke numrat apo ke performancat që të realizon. Protesta e ka efektin me ke vendosmëria. Po. Në qoftë se ju shihni protestues të vendosur, edhe 100 vet apo tjen janë shumë më efektiv. Ju kujtoj rastin e armëve kimike. Aty më shesh, nuk kishte asnjë të 10-ën asaj që mbledh Partia Demokratike kur bën protest. Por u pa vendosmëria e njerëzve. Çfarë synon kjo proteste 13 majit? Edhe një herë ti tregoj Edi Ramës dhe kujdo tjetër. Po. Që në Shqipëri nuk mund të zhvillohen zgjedhje farsë. Nuk mund të ketë demokraci fake. Se po kalojmë nga fake news në fake demokraci. Duhet të jemi të qartë, nuk mund të ketë demokraci falso. Mund të prodhoni lajme falso sa të doni, po jo demokraci falso. Ja themi kujdo këtë. Kujdo, Edi Ramës dhe kujdo që i shërben. Nuk mundet në asnjë rast. Të jemi të qartë. Ka një opinion, zoti Kadil, besoj edhe ju e keni ndeshur, që kjo rezistencë e PD-s vjen edhe për vetë faktin se Partia Demokratike për shkak edhe asaj çfarë po ndodh tek e majta, e ka shumë të vështirë, për të mos thënë pamundur, por ka shumë të vështirë të fitojë zgjedhjet. Është dhe ky merak juaj? Kjo është një mënyrë për ta spostuar vëmendjen dhe rëndësinë asaj që ne po bëjmë. Nëse Edi Rama, si thotë që ka sondazhe, të cilat nxjerrin fitues, madje fitues edhe vetëm pa nevojën e aleatit vetëm kryesor. Atë nëse ai ka pasto, pse nuk i bëri një vit përpara garancitë që ne kemi kërkuar? Pse nuk i bëri? Po ti ke këto garanci që sondazhet e ti e nxjerrin fitues. Po bëjmë. Po e bëjmë që vjen teknike me ti që ke i qetë ti fitoke. Kjo është vetëm për të thënë, për të hequr vëmendjen nga thelbi i argumentit. Po, ok, me që se jemi në 6-7 minutët e fundit, do doja të mbeteshim edhe në dy tema. Çfar po ndodhë brënda Partisë Demokratike me zërat kritik, sot Sërish Bregu ka folur në një gjuhë tjetër, mos gaboj dje ose par dje u shfaq me ata ambasadore për cilën ju përmëndët që nuk është misore ndaj Partisë Demokratike. Si është atmosfera brënda Partisë Demokratike, zote Kadilë? Është pak që ta them kompakte. Është pak. Nuk i shqetësojnë këto zëra? Absolutisht, jo. Vendimet i ka marrë forumi kryesor i Partisë Demokratike, kryesia, me së bashku me grupin parlamentar. Dhe tre javë para 18 shkurtit, ne kemi bërë një mbledhje të kryesisë dhe të grupit parlamentar së bashku, që është një trup me rreth 70 e më shumë persona, që janë elita politike e partisë. Po. Kur u vendosi mos shkojë në parlament 3-4 ditë mos i kishte filluar protestat të shkurtit, ka qenë përsëri
kjo trup, kryesia së bashku me grupin parlamentar që kanë vendosur të mos shkojnë në parlament. Po. Kur u vendos mos regjistrohemi, përsëri është mbledhur kjo trup dhe ka marrë vendimin formal. Pra forumet e partisë kanë qenë të qarta dhe kanë qenë aty. Ngjarjet për a ka pas as ka pas mbledhje etj. Këto kanë nisur një muaj sa mbrapa forumeve, mbasi kanë marrë vendimet. Po. Dhe këto janë për mënyrën se si e shikon dikush ngjarjen ose mënyrën se si e interpreton dikush ngjarjen. Por edhe në konsultën e para dy javëve që grupi parlamentar kreu me drejtuesit e të djathtës europiane, Partive Popullore Europiane, po. Zotin Doll dhe komisionerin Han, edhe atje përveç 2-3 komenteve, po. Më shumë ishin bërë para mbledhjes se sa gjatë mbledhjes. Një koment ka qenë i rëndësishëm nga Doll, pak në media interpretoi, ai ju drejtua Berishës si i tha, nuk i dham asgjë Ramës te krokodili dhe e nxorëm nga çadra. Ndërkohë, këto që ju po i japim juve janë garanci shumë të mëdha. Nuk ju bëjnë të reflektoni këto sot e Kadilli? Nëse ka qenë kjo deklaratë e tij ose ne nuk kemi qenë. Unë nuk jam pjesë e grupit parlamentar dhe nuk kam qenë në atë takim dhe nuk po ta konfirmoj. Po nuk e di. Media pak të gjitha mediat e kanë pasqyruar në këtë. Nuk e di dhe nuk kam treguar kuriozitet as pyetjes kolektive, mi se fare kollaj do ta merrja vesh po të ishte një gjë e tillë, po të kishte interes. Nuk gjykohet me simetri. Unë nuk u mora, e përmenda vetëm për të kujtuar, për ta sjellë kujtes se si ka funksionuar marrëveshja politike, rastin kur Rama nuk donte të hynte në zgjedhje. Po unë nuk po them, si e bërë ti po e bëjun tani. Jo. Ti kish arsyet e tua di Rama në 2006 dhe the jo me certifikata. Unë kam arsyet e mia sot. Unë nuk e bëj se e ke bërë ti atëherë. Dhe nuk mund të krahasohet një zgjidhje një krize atëherë me një krizë sotme. Dhe kriza atëherëshme e Ramës, që për turp të Ramës, tani të flasim realisht. Zgjedhjet kishin mbaruar, kishin firmosur të 20.000 komisionerët e tij, ishin numëruar live. Po tani thot, i lutem, zoti hap kutit, hap kutit, pse nuk merrte CD-t? Jo, shikonte numrin. I kthemi 2006-s, unë mbaj mend shumë mirë dhe ju keni drejt deri diku kur thoni që se edhe certifikata dhe votimi elektronik janë alternativa, por nuk janë standarde që rrezikojnë zgjedhjet. Mund votosh me certifikat siç u bë atëherë, mund votosh edhe pa certifikat. Mund votosh pa votim elektronik, mund votosh me votim elektronik. Të paktën në përvojat europiane nuk janë kushte të pa shmangshme. Besoj është e njëjta analogji apo jo? Po nuk mundet, sinqerisht, ne ja dham garancitë atij që kërkoi për certifikatat. Ja kemi dhënë. Ishte totalisht e parasyshme, sepse shqiptarët në atë kohë nuk ishin dokument tjetër identiteti. Po. Nuk ishin dalë kartat e identitetit në atë kohë. Në 2009 është votuar për herë të parë me kartë identiteti, do hoqën certifikatat. Në 2007 ai kërkonte një muaj para zgjedhjeve hiqi këto. Më tepër se gjysma e shqiptarëve nuk kishin pasaportë për udhëtimin e shtetit. Që do thotë nëse Rama u jep votimin elektronik, çështja mbyllet. Në nga çështjet. Rama do t'japi garancitë për zgjedhje dhe garancitë për zgjedhje vijnë nga një marrëveshje. Kjo marrëveshje kupton zgjedhje dhe koha e mjaft deri në momentin e garancim e arritjes së garancive të zgjedhjeve duhet patjetër të ketë një kompromis politik për qeverisur bashkërisht ose me qeveri teknike është më mirë, se s'duhet të kemi përgjigje. Zoti Kadilli dhe pyetja e fundit, keni ngjitur shumë me disa teza me dekriminalizimin, me kanabisin, me çështje të tjera, por një nga problemet më të mëdha që keni me qytetarin është mungesa e votimit vettingut. Pse nuk e votoni vettingun? Duke qenë se garancia të paktën nga ajo që ne dim janë ndërkombëtarët. Unë do ta listoja reformën drejtësi si një nga fitoret e tjera, sa ju përmendët dekriminalizimin dhe kanabisin. Edhe reforma drejtësi ka qenë një fitore jona, sepse nëse kujtohet natën që u votuan ndryshimet kushtetuese, kur dolën nga salla, kryetari ynë ishte në eufori dhe në entuziazëm dhe Rama nuk ishte në entuziazëm. Por çfarë bëri Rama? Shkeli marrveshjen që ishte bërë atëherë. 7 ligje duhet të kalonin me mirëkuptim qatë nate, por nuk ishin të shkruetura tekstet dhe duhet të kalonin me konsensus. Amerikanët ishin përgjegjës, kishin marrë angazhimet e tyre për Biron Kombëtar të Hetimit e detyruan Ramën të gjende konsensus me ne. Europianët nuk e arritën dot, sepse Rama u tregua shumë arrogant edhe me ta. Ndaj ne nuk e votuam 6 ligjet e tjera dhe ne nuk mund të vazhdojmë në këtë mënyrë. O do ulemi të bëjmë gjërat siç duhet, o do të tingu mbështetet siç është sot zoti Kadilli nga ambasadat e Shtetit Bashkuar dhe mbështetet qeveria amerikane, mbështetet për qeveria amerikane nuk ka dalë asnjëherë të thotë që është dakord me gestin që bëri Rama që ligjet i kaloi pa miratimin ton. Ne i çuam ligjet edhe në gjykatë kushtetuese, nëse ju kujtohet. Po. Dhe po të lexosh vendimin e gjykatës kushtetuese, arsyetimin, do ta heqish vendimin, çdo njeri normal, po ta lexoj thotë ky ligj ka rënë. Vendimi i fundit është nën presione të caktuara, por mos hyjmë kësaj gjëje. Duam reformën në drejtësi. Reforma në drejtësi bëhet me mirëkuptim, sepse nuk prek vetëm një gjë, nuk është çështje një majorance. Duam të bëjmë zgjedhje, është mirëkuptim. Duam të ndajmë hartën territoriale të Shqipërisë,
bëhet me mirëkuptim, nuk bëhet me një anë. Rama ka treguar që do t'i bëj gjërat vetëm me veten e vet. Do t'i bëj vetëm me një port, jo me portën e vet. Dhe për ta mbyllur, në 13 maj ju po thoni që nuk do të ketë asnjë gjë jashtë normales. Do ketë një super protest. Qytetarët do shprehin vullnetin e tyre për zgjedhjet lira të ndeshme. Faleminderit zotë Gadilli. Ju faleminderit juve tani. Të nderuar televizionistë, kemi ardhur në fund të 45 minutave me përfaqësuesin e Partisë Demokratike Fatbar Kadilli, i cili ka folur për aksionin dhe strategjinë e opozitës në raport me situatën aktuale deri të premte me një tjetër personazh. Natë mirë dhe miropafshim.